Presidenti Stevo Pendarovski nuk pajtohet me idenë që përkatësia etnike të qëndrojnë në letër njoftime. Kreu më i lartë i shtetit ka dalë kundër shumicës parlamentare për këtë çështje, pasi vlerëson se përkatësia etnike në letër njoftim nuk ndodh në asnjë shtet tjetër. Por në një deklaratë për portalin MKD.MK, ka thënë se nëse miratohet ligji me procedurë të rregullt, atëherë ai nuk do të dalë kundër dhe do ta dekretoj ligjin. Nëse shumica parlamentare merret vesh, nëse ka shumicë dhe nëse ligji miratohet në procedurë të rregullt, unë nuk kam shumë argumente kundër që të mos dekretoj ligjin, por personalisht nuk pajtohem që përkatësia etnike të qëndrojnë në letër njoftime. Nuk ekziston shtet demokratik në botë në të cilën qëndron përkatësia etnike apo fetare. Mua nuk më pengon, nuk mendoj se ai ligj, nëse miratohet në atë mënyrë, do ta shpartalloj shtetin, asë që do të ketë pasoja negative. Personalisht nuk pajtohem, por nëse votojnë në atë formë, unë do ta dekratoj edhe pse nuk pajtohem që ai detaj të qëndroj në letër njoftime. Ndërko, edhe pse LSDM dhe lideri kësaj partie, Kryeministri Zoran Zaev, kanë mbështetur propozim ligjin për vendosjen e përkatësisë etnike në letër njoftime, qeveria ka thënë mendim negativ rreth propozimit që ka hyrë tani më në procedurë parlamentare. Në arsyetimin e qeverisë, thuhet se në Maqedoninë e Veriut nuk është parapar procedurë për përcaktimin e përkatësisë etnike dhe se ajo është ndjenjë personale e individit për të qenë pjesë e një bashkësie të caktuar. Kjo veçanërisht duhet të merret parasysh në korrelacion me faktin se letërnjoftimi, sipas ligjit për letërnjoftime, për herë të parë jepet në moshën 18 vjeçare dhe nuk ka dokument paraprak ose evidencë në të cilën ndodhet e dhëna për kombësinë. Letërnjoftimi është dokument publik me të cilën dëshmohet identiteti, shtetësia dhe adresa e banimit. Shprehja e përkatësisë etnike është e drejtë personale dhe përcaktim i individit. Dhe e njëjta nuk do të duhej të theksohet në dokument publik, siç është letërnjoftimi, për shkak se individi si subjekt askush nuk mund t'ja ndaloj të shprehet për përkatësinë etnike ose kombëtare kudo qoftë ose kurdo qoftë. Nga qeveria thonë se në analizën komparative, në asnjë vend në rajon nuk njihet ndonjë shembull i ngjashëm, ndërsa në konsiderat janë marrë shtetet e ish Jugosllavisë dhe vendet anëtare të BE-s si Gjermania dhe të ngjashme. Përkundër qëndrimit të këtill zyrtar të qeverisë, kryeministri Zoran Zaev, deputetët e partisë së tij, deputetët e partive shqiptare dhe ato të VMRO-DPMNE-s janë shprehur se nuk janë kundër përcaktimit të përkatësisë etnike në letër njoftime. VMRO-DPMNE ka vendosur kusht vetëm amendamentin i cili parashë emri i shtetit në letër njoftime të ngelet të Republika e Maqedonisë. Po ky kusht është kundërshtuar nga pushteti aktual, prej ku thonë se letër njoftimet duhet të jenë në përputhje me kushtetutën. Partia e Majta, përveç se ka kundërshtuar ligjin për letër njoftime, ka dorëzuar edhe 1200 amendamente për të bllokuar ndryshimet që parashojnë vendosjen e përkatësisë etnike në letër njoftime.